Kësaj radhe në emisionin e mëngjesit të Ritmi i ditës, do flasim për një klub peshkatarëve, të ashtu quajtur Trofta. Dhe këtu me mua në studio kemi zotëriun e kryetarin e kësaj klubi, zotëri Belqia Aliti. Mirë se erdhë zotëri Aliti në emisionin e mëngjesit të Ritmi i ditës. Mirë që u gjeta, ju falenderoj për ftesën dhe i përshëndes të gjithë shiqësit e televizionit tuaj. Atëherë mund të na thoni si ka nisur aktiviteti i klubit të peshkatarëve Trofta? Po kështu, do me thanë shoqata peshkatarëve Trofta në Dibër, gjatë kohë u shformu diku nga vitet 1980, 75-80. Për shoqata Trofta, tani do me thanë 2 vjetët e para kishte koncesion, do me thanë 2 kryetarët e parë, pastaj një kohë e humbën dhe tani unë jam kryetar nga viti 2021 deri tani edhe më tutje. Mund të na thoni cili është qëllimi kryesor i këtij klubi? Po, qëllimi kryesor i këtij klubi është që të bëjmë, do me thani, një shoqëri peshkatarës, dhe ku jemi të 100-150 antarë nga Maqedonia, nga Dibra dhe kemi edhe shumë nga Kosova. Qëllimi tonë kryesor është ruajtja e peshkut, diverzitetin e liçenit të Dibrës, florën, faunën, si edhe ekologjinë e pastërtinë e liçenit të Dibrës. Çfarë mund të na thoni për misionin dhe objektivat e klubit në përgjithësi? Për tani ide jemi si shoqatë, jo qeveritare, a politike dhe vetë financuse, do me thanë nuk kemi bërime financiare. Qëllimi tonë kryesor paror ishte, do me thanë, kër u formuan në 2021, ishte 2 pikat kryesore, që në liçenin e Dibrës të ndalojmë, do me thanë, dhënjën e koncesionit për shfrytëzim ekonomik, që do të thotë merjet, dhe pika e dytë ishte kryesorja që ne ta marrim ta menaxhojmë liçenin për peshkim sportiv. Atëherë mund të na thoni se sa antar ka klubi dhe sa janë të interesuar, të themi, edhe të rinë për të antarësuar në klubin tuaj? Po, sigurisht, po, klubi Trofta në Dibër, Dibran, do me thanë, ka të 200 antarë, plus gravitojnë edhe 50 antarë nga qytetet të ndryshme dhe nga Republika e Kosovës, që jenë antarë të shoqatës Trofta dhe që vizitojnë gjatë gjithë kohës liçenin e Dibrës për peshkim. Mund të na thoni se sa keni, sa ju ndihmojnë, sa ju dalin në ndihmë edhe institucionet e vendit këtij klubit të peshkatarëve? Po, ne sigurisht kemi pasur shumë ndihmë, sidomos tani në koncesionin e ri, nga komunat dhe kemi pasur me mjete financiare, ndërsa nga Ministria e Bujqësisë kemi pas përkrahje logjistike, sidomos për në tenderin e ditë tani kur konkuruam, ishim në ministri, në konsultime, në pregaditje, në logjistik. Ati kemi pas 2 herë takime me zëvendës ministrin zotri Flakon Bexheti, i cili na sugjeroi në kompletimin e dokumentacionit të ndjekim institucionin se kur do të hapet tenderi dhe kështu me radhë. Do me thanë përkrahja ka qenë e vazhdueshme në anë financiare nga komuna me logjistik nga ana e Ministrisë së Bujqësisë, nga zotri Flakon Bexheti dhe ekipi i tij aty. Atëherë mund të na thoni se cilët janë projektet në të ardhmen nga klubi peshkatarëve, çfarë keni parapar për këtë vit? Ne për këtë vit kemi parapar që të formojmë një buxhet, pasi kemi marrë tenderin, ne kemi bërë edhe kontratë me Ministrinë e Bujqësisë, kështu se kontratët duhet i përmbahemi dhe duhet të formojmë një buxhet që të mund të bëjmë, do me thanë, gara në peshkim, të mund të paguajmë roje dhe sidomos të ashtojmë fondin e peshkut në liçenin e Dibrës. Atëherë ka pasur ndonjë ndryshim në funksionimin e klubit që nga krijimi i tij deri më sot? Por nuk ka pas, si me thanë, ne 2 herë ka pas Trofta në menaxhim, radhën e tretë e kemi humbur dhe ati është dhënë edhe për koncesion ekonomik liçeni, kështu që është abuzuar shumë me peshkun dhe fondi peshkut të ranë në një degradim, do me thanë një masë gati sa nuk ishte më akoma peshk. Prandaj shoqata jonë mori iniciativë që të formojmë një shoqatë të re, do me thanë që të mund të mundohemi që ta jekim për koncesion ekonomik dhe ta fitojmë tenderin për peshkim sportiv. Sigurisht ne do të interesohemi që fondin e peshkut në liçenin e Dibrës ta rrisim, ta zhvillojmë dhe ta kthejmë në ato përmasa që ka qenë më para. Sigurisht do të interesohemi për infrastrukturën e liçenit, do të interesohemi për ekosistemin, si edhe për florën dhe faunën në liçen. Zotëri Aliti, mund të na thoni se a organizon në klubi juaj peshkatarëve Trofta gara të ndryshme me antarët apo edhe me vendet tjera që i kemi në afër në rajon? Sigurisht që po, do me thanë një garësiet është edhe bajqa e garave në liçenin e Dibrës. Në liçenin e Dibrës mund të krenohemi sepse kemi shumë llojshmëri të peshkve.
Ne i mbajmë gara në Dibër, do me thamë për disciplina. Disciplinën e pare mbajmë në garave të Gjuaqës së Krapit, dërsa disciplina e ditë është në garën e Shkoballit. Disciplina e Krapit është interesant, sepse ata gara mbajnë në ekip, do me thamë çdo ekip nga 3 persona, dhe mbajnë për 72 orë. Do me thamë duhet të gjuajsh krap 72 orë. Në fund aty kemi shpërblime, apim shpërblime dhe vendi parë merr edhe në të holla e kështu me radhë. Ndërsa gara e Shkoballit mbahet do me thamë një ditë vetëm dhe zjatën 4 orë, dhe këto si kryesisht garat në Shkoballit kemi në nëndor, ati paraqiten në individualisht, do me thamë peshkatarë nuk jenë në grup, mirë po individual. Ne mund të krenomi se gati çdo vjet që i mbajmë këto gara, numri i peshkatarëve arrin deri në 100 garus, kështu që i kemi nga Dibra, nga Maqedonia, nga Kosova dhe nga Shqipëria. Do me thamë nga 3 shtete, ajo mund të quhet edhe garë ballkanike. Synojmë që këto gara të zhvillohen edhe ma shumë, edhe të kapin një horizont edhe ma të gjatë. Në marrëveshje dhe në diskutim me Federatën e Peshkimit të Maqedonisë, ne jemi në pritje për të mbarë gara ndërkombëtare në Dibër, nuk e di sa jeni të informuar, dhe atë në disciplinën krap, sepse në botë veç në disciplinën krap mbahen gara ndërkombëtare për peshkim. Ne jemi në konkurrues me shtetin e Latvis, do me thanë ato gara duhet të mbahen në vitin në shtator të 2026, dhe në fund të muajit të prill vendoset që ja do të garojmë në Dibër, do të mbahen garat në Dibër ose do të mbahen në Latvi. Jemi në pritje tani, jemi në listë dhe do të shohim se sa do të korrim sukses. Është hera e parë që merrni pjesë në kësi lloj garash ndërkombëtarësh apo keni marrë pjesë edhe herave tjera? Jo, ne nuk kemi marrë pjesë, ka vetëm disa ekipe nga Maqedonia që marrin pjesë në gara ndërkombëtare për krap, në atë me bashkëpunim me Federatën, ndërsa në Maqedoni nuk janë mbajtur ato gara akoma. Dibra ka një relief të bukur, ka një stazë komode për ato lloj peshkimi dhe rrim me shpresën që i ta fitojmë atë mendoj garë që të vinë dhe të bëjnë një garë ndërkombëtare në Dibër. Kemi mbështetje nga ana ministrisë, nga ana federatës, nga ana e komunës, do me thamë për krejt subjekteve që jenë potencial dhe që mund të kontribuojnë për të mbajtur ata gara të suksesshme. Zotri Aliti, ju e cekët që organizoni gara në Dibër për peshkim. Atëherë, mund të na tregoni se si bëhet fituesi, si përzgjedhet fituesi në këtë garë? Do me thanë edhe në disciplinën krap, edhe në disciplinën shkobal, do me thanë në krap ekipi i cili ka kapur më shumë peshk në kilazh, do me thanë. Do me thanë me kilogram. Me kilogram, po a e merë vendin e parë. Në shkobal, gjithashtu garusi që ka kilazh më të madhe, a e merë vendin e parë. Atëherë mund të na thoni se a keni bashkëpunuar me organizatat të tjera lokale ose ndërkombëtare për të promovuar ruajtjen e troftës dhe biodiversitetin? Po, ne gjithashtu jemi në përgatitje të një plani ekologjik për liçenin e Dibrës, pasi si që dini, liçeni i Dibrës është liçe artificial, është ndërtuar në vitin, ka filluar ndërtimi në vitin 1966, ka zgjatur 2 vjet deri në 1968, pastaj 1 vjet në 69 në bosh, do me thanë me ujë dhe është bërë hidrocentrali Shpiles dhe është formuar liçen, do me thanë përndryshe quhet akumullimi Shpile. Eshtash, pasi radika dhe drinizi, gjithkohës, bin ujë, do me thanë që mbushet liçeni, edhe bin inerte të ndryshme. Kështu që liçeni Dibrës, sidomos në muajt shkurt dhe mars, është shumë i fëlliqur me inerte. Për shembull me shishe plastike, me najlona, me dhombe të ndryshme, dhe ne parashojmë tani të bëjmë një plan program që të bëjmë diçka që ato mbeturinat ose të ndalohen ose të pastrohen edhe mendoj në atë aspekt që ta ruajmë. Përndryshe liçeni i Dibrës është shumë i pastër, është i pastër dhe kjo e dëshmon nga shkaku se në rastin në një ujë ka guaca, ka bretkosa dhe ka gafore, ai është i pastër. Liçeni i Dibrës i ka të gjithë këto gjallëse përveç peshkut. Kështu që ne krenohemi me atë. Përndryshe është 13 kilometra, mendoj madhësia, ndërsa gjatësia është 24 kilometra, mendoj me tenderin që e kemi marrë, tani e menaxhojmë nga ura e Boshku që i thonë, u mbaron Parku Nacional i Mavrovës dhe deri te hidrocentrali Globocicës. Ajo i përfshin, do me thanë, lumi Radika, drinin e Zi dhe liçenin e Dibrës. Përndryshe ka në di komunën e Dibrës dhe Centar Zhup, ka di komuna, i përfshin ki liçen.
Edhe tani në bashkëpunim me organet kompetente, në ministri, me komunën, ne sigurisht që do të bëjmë diçka edhe më shumë, sepse tani ka edhe 10 ditë që e kemi marrë edhe koncesionin, besojmë që do të zhvillojmë fondin e peshkut, zhvillimin e turizmit të peshkimit, anën ekologjike dhe të gjithë gjërat ka pak. Cilat janë sfidat më të mëdha me të cilat përballen të themi klubi dhe peshkatarët në këtë zonë apo në përgjithësi? Sfidat më së shumti janë duhet ta shtojmë fondin e peshkut, sepse fondi i peshkut ka shumë rrallë, do me thënë nga koncesioni më pashëm është shumë peshk, aty është gjuajt pa masa dhe tani na duhen edhe programe për shumimin e peshkut edhe programe ekologjike kështu me radhë. Për ndryshe ne me anë të garave, sigurisht tani do të shtojmë edhe garat, do të kemi edhe më shumë peshkatar, edhe besojmë të bëjmë të zhvillojmë një lloj turizmi që është edhe qëllimi kryesor, do me thënë turizm të peshkimit dhe anën ekologjike të liçenit dhe të lumeve që i në liçe. Zotëria Lidhje, mund të na thoni se si mund të përmirësohet mbështetja për peshkatarët? Po me një program të mirë ekologjik, me një program të mirë ekologjik, me një program të mirë ekonomik, për mirë mbaqen e peshkimit, sepse ka disa, për shembull, abuzime në liçe, ka disa persona që abuzojnë me rjeta të ndryshme, kërkojmë mbështetje nga ana e ministrisë, nga ana e komunës, nga ana e punëve të mbreshme, që këto persona të mund t'i ndalojmë që të mos abuzojnë me liçenin, me peshkun e liçenit. Zotëria Lidhje, mund të na thoni se a keni pasur ndonjëherë probleme me mbrojtjen e midgisit apo ligjeve të themi të peshkimit që kanë ndikuar në aktivitetin tuaj? Po tani, si e shpjegova më parë, ne kemi probleme inertit që i binë lumet në Dibër, sidomos lumi radik, për shembull në shkurt edhe në mars. Kemi pas aktivitete me shoqatën ekologjike dhe shumë shoqata tjera në Dibër që në pastrimin e liçenit. Ne gati çdo vjet në muajin shkurt ose mars kemi aktivitete ekologjik për pastrimin e liçenit. Aty duhet, do me thani, programi mirë ekologjik që të mund t'i ndalim ato inerte të mos na futen në liçe. Atëherë, mund të na thoni cilët janë mundësitë që shihni për zhvillimin e aktivitetit të peshkimit në këtë zonë? Po tani ne që e kemi menaxhuar, mendojmë që ta mbajmë mirë, ta rrisim fondin e peshkut, të vinë peshkatarët më lirisht, ne jemi koncesioner, do të interesohemi, do të ruajmë, sigurisht fondi i peshkut do të rritet dhe peshkatarët në rast se ka peshk do të vinë edhe në numër më të shumë. Të gjithë e kam prit që të bëhemi koncesioner, falë punës të palodhshme dhe ndihmës logjistike nga ministria, nga komuna, ne ja arritëm qëllimit, kështu që menaxhojmë liçenin për dimër dhe gjetë, e kemi, do me thënë, nga ura e Boshkut i thomi ne, në fund të Parkut Nacional Mavrov deri në Globoçic. Hapësira është e madhe, mundësitë janë të mëdha, terrenin e kemi shumë të bukur, reljefi i bukur, i ftojmë peshkatarët jenë të mirë se aru nga të gjithë trojet, edhe kjo është edhe qëllimi, ne ja arritëm me një fjalë qëllimit. Zotëria Lidhje, mund të na sqaroni pak atë pjesën procedurën e peshkimit? A luan rol se çfarë peshku duam dhe sa kohë të merr për në peshkim? Po, dëgjoj, tani liçeni i Dibrës ka një lloj-llojshmëri peshku. Do me thanë në varësi për çfarë lloj peshku duani të gjuni, edhe ajo merr kohë, i ka mjetet e posaçme, kohën e posaçme dhe të ushqyerit i thomi ne të liçenit. Koha peshkimi më i shpejt dhe shumë lekë si çdo njeri mund ta bënë është gjatë stinës së verës, kur del Belvica në liçenin e Dibrës, ajo është mënyra më e thjeshtë për ta gjuajtur peshkun. Ndërsa si disiplinë më e rëndë është ke krapi, do me thënë krapi është një peshk që është shumë i vështirë për të gjuajtur, ka periudha të caktuara kur mundesh. Gjithë se mundesh edhe natën, edhe ditën, do me thënë në çfarë do orari, mirë po asnjë s'garantohet që mund ta kapish për 1 orë ose duhet të rish 5-6 orë ose 10 orë për ta kapur një peshk. Sa luajnë rol të themi edhe mjetet për peshkim që janë qoftë edhe ushqimi? Po, do me thënë duhet të kesh një lloj njohurie, për shembull varësisht për çfarë lloji peshku duash të gjuash. Çdo peshk, do me thënë, çdo gjua që e peshkut e ka marifetin e vet, si thomi ne, mjetet e veta, kohën e duhur, vendin e duhur, e kështu me radhë. Do me thënë, ma lehtë është me Belvicën, me Mishkun, me Shkoballin,
Dërsa krapi, do me thanë edhe njala, po kimi edhe njala, kimi edhe trofta, ajo do një disiplin pak ma të vështirë dhe do një trening ma të madhë. Ma të madhë. Mund të nga thoni interesimi të rinjëve për peshkim? Sa janë të interesuar ata? Në Dibër, për shembull, është interesant se prindët që jenë peshkatare kanë si zakon të marrin edhe fëmijët me vete, edhe shkojnë me fëmijët në gjuheti edhe ato me shumë qejf, për shembull verës në rast se vini ndonjëherë ose pitni dhe një peshkatar do shifni se shumë të rinj që jenë të interesuar për peshkim. Është një hobi shumë i bukur që ju va kisha sugjeru të gjithëve, jo vetëm të rive, ka edhe pensionerë edhe të ri, edhe qëllimi tonë edhe prandaj ishte që ta menaxhojmë liçenin, të ofrojmë edhe fëmijëve një lloj sporti, të mbajmë, mendojmë që të mbajmë edhe gara për të ri, që t'i stimulojmë që të vinë më shpesh në liçe edhe të bëjnë një lloj aktiviteti shembull sportiv. Megjithëse në liçenin e Dibrës ka edhe klub kajakësh, do me thanë, ne në bashkëpunim me ato edhe vetë do të organizojmë edhe gara për fëmijë që të bëhet më interesant që ti të rjekë. Atëherë mund të na thoni si e shihni të ardhmën e peshkimit të klubit në Këndzor? Të klubit e shohim në një ardhmëni shumë të sukseshme. Ne veç jemi, do me thanë, të sukseshëm gjithë kohës, edhe para se ta marrim në menaxhim liçenin e Dibrës, ne kemi bërë aktivitete, do me thanë, vullnetare. Gjithë kohës e kemi rujtë në kohën e, për shembull, shumimit, sa jo shumë interesant se atëherë dëmtohet ma shumë peshku, ne kemi pas aktivitete vullnetare nga shoqata, edhe se sidomos shumimin e krapit dhe të mishkut, ajo është në periudhën prej në maj, 1 maj deri në 30 qershor. Në me thanë, di muj ditë koha, ne permanent kemi qenë atje, që mos abuzohet, mos bëhet, dhe sigurisht ato qytetarët e shohin, peshkatarët e shohin, edhe në Maqedoni, edhe ma larkë, kështu që të gjithë na e kanë uru, që kemi fitu të nderin dhe të gjithë shprehin dëshirë që të vinë dhe të peshkojnë në liçenin e Dibrës. Sidomos na thonë që të mbajmë ma shumë lloj gara, që ta reklamojmë ma shumë, prandaj edhe ftesa ju me gjithë qejf erdhëm këtu, se kjo është një farë reklamacioni për liçenin, ju falenderoj për ftesën, dhe mendojmë që edhe të punësohen njerëz aty, edhe, si me thanë, të bëjnë një lloj aktiviteti i hobi. Shpresoj se do i ndjekim edhe ne si televizion, edhe kemi korespondentin ton atje në Dibër, që kur të mbahen garat e peshkimit të kemi materialet ekskluzive. Dua të ceki ju para se të futemi këtu në studio, ju ma treguat një kuriozitet të themi ashtu për peshqi, që një lloj peshku shkon deri në xhirin e Meksikës. Për t'i lëshuar vezët e saj, pas taj kthehen ata. Ashtu ishte. Kjo është shumë interesante, buhet fjalë për gjallën, peshku në lloj gjallë, i cili do me thanë rritet dhe qëndron në liçenin e Orit. Mirë po, kur i vije koha për shumim, a i bon një marshutë, kjo është studim dërkombëtar. Studim shkencor, ishte ashtu e. Shkencor, dërkombëtar, që është e provome, edhe në Ministrinë e Bujqësisë na thanë që ne duhet të mbajmë një lloj evidence për këtë lloj peshku në rast se gjuhet, ose shifet, ose kapet, që të mbajmë një lloj statistike. Do me thanë, rritet në liçenin e Orit, kur vje koha shumimit, a e bon një rrugë prej liçenin e Orit, do me thanë, në përdrinin e Zi, dhe në Shqipëri, në detin Mesdhe, nga detin Mesdhe kalon në Oqeanin Atlantik dhe shkon i lishon vezët në xhirin e Meksikës. Dhe kjo ishte shumë interesante. Ati pastaj, për shembull, i lishon vezët dhe ato cofin, do me thanë, si me thanë, dërsa të rritë, të vegjelit e ngjales, pas i rritën e bëjnë të njëjtën marshut. Do me thanë, kthehen prej atje, të njëjtën marshut, edhe vinë deri në liçenin e Orit, do me thanë në përmjet të njëjtës rrugë. Kur rritën për shumim e bëjnë të njëjtën rrugë. Kjo është shumë interesant, është studim shumë interesant edhe është e vërtet. Megjithëse të shtashme hidrocentrale që u bën në drinin e Zi, Globocica dhe Shpile, sigurisht e kanë dëmtu këtë lloj peshku, mirë po që ajo është. A historia dhe itinerari ati lloj peshku ekziston, po, në atë mënyrë. Atëherë, zotëria Aliti, mund të na thoni për në fund se çfarë këshilla do të jepni për peshkatarët që dëshirojnë të fillojnë
të miren me këtë pasion, apo që e kam pasion? Do me thanë, liçeni i Dibrës është atraktiv për peshkatarët në mendimi se ati ka 9 ose 10 lloj peshku. Do me thanë, a vje për krap, a vje për mishk, a vje për shkoballa, pelvica, mrene, do me thanë çfarë do lloj kategorie peshkatarës që ka në Maqedoni, edhe më gjërë liçeni i Dibrës ja mundson. Do me thanë, nuk është ka 2 lloj peshi dhe këto edhe barojti, ka i peshkatarit tjetër së vjen. Vendit që jenë atraktive, do me thanë tani pesh ka, ne edhe çdo vjet edhe do ta shumojmë liçenin fondin e peshkut, vende ka sa të dush, lloj-llojshmëri peshku ka, ne jemi mobil gjithkohas, rjetat do të mundohemi t'i ndalim, do të kemë përkrahje logjistike, çfarë kanë nevojë, do të mundohemi që të bëjmë edhe infrastrukturën për një qenë, megjithëse kemi disa vende nuk mundet në bashkëpunim me qeverinë, me komunën, ne do t'i bëjmë edhe ato infrastruktura dhe të vinë të kënaqen, si me thanë në Dibër. Patjetër. Ajo që ju falimderit edhe njëherë shumë që ishit pjesë e misionit Ritmi i Ditës, më bëhet qefi që keni edhe për krahjen nga institucionet e vendit si klub i peshkatarëve. Shpresojmë që do keni shumë aktivitete, shumë projekte në liçenin e Dibrës dhe ju si peshkatarë të klubi, si kryetari i peshkatarëve të klube, ju urojmë gjitha të mira dhe projekte të shumta dhe të fitoni në garat ndërkombëtare kudo që të merrni pjesë. Faleminderit, edhe njerë të thonë për ftesën, njeri të mirë se ardhur në Dibër, edhe për garat që do t'i bëjmë në Shkoball ose në Krap, po edhe gjatë kohës së verës, lirish mund të vini t'i shihni bukurinë natyrore të liçenit të Dibrës. Ju faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe ju për ftesën.